Patjetër. Ka këngë më të bukur për akulloren, edhe këngë më të bukur për fëmijë mendoj unë. Kush do më japi një pyetje tjetër tani? Do më japi një pyetje të bukur ashtoni nga Vlora? O xhaxhi Luani, a mund të flas Luani? Luani, patjetër. Luani, mua mami më ka thënë se pa Instagram dhe pa TikTok nuk bëhesh dot i famshëm. Po ti si je akoma i famshëm pa Instagram dhe pa TikTok? Po xhaxhi Luani. Xhaxhi Luani tërë ato çfarë që ka bërë. Imagjino të shi, që në moshë të re fare, e deri tani, në eventet ndryshme, i ka mërë në rreth e qarkë gjithë Shqipërisë. Nuk ishte si mos bësh edhe i famshëm, duke i kënduar popullit tënë, mi fjarë. Më bërë shumë përshtypje, që me gjithë e i takoni një brezit tjetër, një brezit të cilit pa tjetër i ka munguar YouTube, TikTok, Instagram, sot këngët, në 24 orë bëhen virale, kur janë të predispozuar që t'jenë sukses. Dikush ka hedhur mbas e ju vet, apo ju ka ndihmuar dikush në YouTube, gjithë historikun? Me kam edhe Facebook, kam. Edhe Facebook? Kam, Luan Zhegu në Facebook, follow ju, lutem dhe like. Po, pas meje, nëse e shihni në ekran, kemi kanalin e Luan Zhegut në YouTube. Po, dhe nuk ka gjë më të bukur, kur njerëzit e lën historinë e tyre, jo vetëm në fonotekën e muzikës shqiptare, në radio, televizionin publik shqiptar, ku keni pasur karierën tuaj, po kur e lën edhe në historinë e tyre digitale të shenjuar kështu. Kush i ka hedhur këtë këngë në YouTube? Vajza. Vajza, bravo, ke bërë një punë të jashtëzakonshme, si kur çdo fëmijë ta bënte për prindin artist këtë. Do ishte shumë bukur jo vetëm për familje, për krenarinë e familjes, për identitetin e një familje, si ajo që përfaqësoni ju, po për muzikën dhe për historinë e muzikës shqiptare. Për aktorët shqiptar do kisha dashur shumë të kishin ata një kanal në YouTube që sa herë që duam t'i rikthehemi arkivave, të kemi mundësi ku t'i kthehemi të shkuarës dhe ta shijojmë. Një lloj siç e ka shijuar prindrit tan. Kështu që bravo vajza, notën 10 ke marrë për këtë. Do më japi një pyetje tjetër të bukur. Noel Halili. A gjatë Gjiloani, a mund të bëj një pyetje? Pa tjetër. Po ti, a je rocker? Ase jo, rocker? Jo, nuk jam rocker, por kam bërë, këngë rock kam bërë. Po rocker nuk jam. I kam bërë një këngë, duhet të keni dëgjuar, Aleksandër Gjokës, që është Twisty Geni, këngë rock. Dite këndosh këngë rockës, këngë rockës. Këngë rockstar është, a din të këndosh, a ke kryuar për të tjerë? Jo, për të tjerë. Twisty Geni është kënga që është kryuar për Aleksandër Gjokës. Ka fituar çmim të parë një festival pranverë, ëh? Da e vendosni pak ju lutem Twisty Geni, Aleksandër Gjokaj. Po. Çfarë ylli që është ai Aleksandër Gjokaj? Aleksandër Gjoka duhet vim Peter Pan. Twisty Geni, Aleksandri do të ndosur. Ta kisha zili. Që sa këndë bukra, ta kisha zili. Luan, duhet të qorë është kërsesh. Se Luani nuk të visë shumë. Ta kisha zili. Në vetëm të ndina që e lo vjen pas ju. Jo, jo, zë t'i kësh. Duhet vite të ndina që e lo këtë tani. Ta kisha zili. Luan, përse s'ke t'i në Luan në pare? Juve duhet qëtoni ati ju të dyja. Qa keni për ju në dasën për shumë me zonjë duaj? Keni përcyrë? Kam përcyrë në dryshe. Rejë muzikën pak? Jo të qështë. Kam përcyrë. Kam përcyrë po me hatë. Skërte Luani. Tani, na e lini pak më ullët muzikën të s'qaroj një gjion. Sa vite keni i martuar me bashortën? 24 vjet. 24 vjet, u do të kishte një tortë të madhe sot për të festuar një dashuri 44 vjeçare si e juaja. Tani, si ka bërë e bashorte ato 24 vjet me juve që rini gjithmonë drejt në skenë, serioz, nuk lëvizni as majtas as djathtas. Ai ka shoqëruar, a ke qenë partneri i saj në martesa, në dasma, në festa? Patjetër, patjetër. Po ke parë për shembull, unë e kam krijuar këtë që përpara se domethënë si ta them aty në festivalin e parë, ka qenë për mua, në festivalin 14, aty e krijova ashtu quajtur qëndrimin tim, edhe nuk në vizë fare. Por, këshu në jetë, duke qenë edhe baterist, unë jam sanguin, komplet. Ashtu, e? Si se mori një baterist, o ta shikoni njerë Luan Zhegu, të të shmën dhe i fare, artistikisht. Si një nuk ka kuptim fare, ti esh baterist, edhe mos dish edhe të këtësesh. Por, janë këto arsye që ti thash, më qenë. Do me thëmë bashorte, nuk e ka patur një partner në pistë.
24 vjet. E ka pasur një partner që lëvizte, jo që s'lëvizte. Po që nuk përcente. Po çfarë keni valzuar ju në kohën tuaj për shembull? Çfarë valzonit në dasma kur ishin? Po ishin gjithë, edhe rritmi se atëherë kur shkonin nëpër dasma, nëpër shfrenoheshe pak situata, domethënë nuk ishte gjithmonë sepse s'kishte kush dhe të rgjuante, domethënë të ruante. Ne kemi patur një përshtype, nuk e di, shumë të konsoliduar për fakti që nuk lëvizni fare se të kesh Ledina Çelon për shembull në krah, uragan që vjen vërdall dhe ju përsëri këtu. Vetëm drejt këndi nuk lëviz as pak. Nuk pas ka qenë kaq nuk luan Zhegu. Luani ka luajtur që kemi të në bateri, në dasma, në pistën e vallëzimit. Do kisha pasur shumë dëshirë ta kishim zonjën tuaj dhe të na demonstroni të kundërtën e kësaj që kemi menduar. O, do të ishte shumë interesant do të ishte. E kuptova më. Për punën e televizmës tregoj një diçka, një episod të vogël. Ka qenë viti 85, edhe unë mora në një event që ishte, mora një çmim të parë për këngën. I kisha regjistruar kohës një vit, rrjesht.